E pazakontë. Vjen në jetë foshnja me 26 gishta. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Prindërit e një foshnje që ka lindur në indime. 26 gishtërin e kanë quajtur atë rimishërimin e një përëndesh hindu. Vajza e vogël, e cila ka lindur në një spital në Bharatpur, në shtetin verior indian të Rajasthan, ka 7 gishta në secilën dorë dhe 6 gishtërin në secilën këmbë. Ndërsa mjekët e kanë përshkruar gjendjen e saj si një anomali gjenetike, familja e saj thuhet se është e kënaqur dhe e kanë quajtur publikisht versionin e rilindur të Dholagar Devi, një hyni e njohur vendase, tempulli i të cilës është afër vendit ku lindi vajza. Nëna e foshnjës, e quajtur Sarju Devi, 25 vjeç, thuhet se është e kënaqur për foshnjën e lindur dhe për momentin nuk ka asnjë problem shëndetësor. Baba i foshnjës, Gopal Bhattacharya, është punonjës policie në forcën policore të rezervës qendrore dhe gjithashtu thuhet se është shumë i lumtur. Drëbës Soni, një mjek në spitalin ku lindi foshnja, tha, nuk ka asnjë lloj problemi të kesh 26 gishta, por është një anomali gjenetike. Përndryshe, vajza është absolutisht e shëndetshme. Aktualisht nuk dihet nëse familja po planifikon që vajza e tyre e porsalindur t'i nënshtrohet një operacioni për të zvogëluar numrin e tyre në çdo gjymtyrë.